Prokuroria i ka kërkuar gjykatës së lartë të dënojë me një vit burg ish-ministrin e arsimit Myqërem Tafaj, i akuzuar për shpërdorim detyre. Në një seancë e cila zgjati më shumë se 90 minuta, gjykata ka dëgjuar konkluzionet përfundimtare të prokurorisë dhe mbrojtjes për ish-ministrin e qeverisë së djathtë për periudhën 2009-2013. Sipas akuzës, nga hetimi por dhe nga pyetja e dëshmitarve, ka rezultuar e provuar se ish-ministri Tafaj ka konsumuar me dashje veprën penale për të cilën akuzohet. Sipas prokurorisë, ish-ministri në kundërshtim të hapur me ligjin, ka akreditoar programe studimi të Universitetit Vitrina, të cilat nuk plotësonin asnjë kriter. Bëhet fjalë për 8 programe studimi, në një kohë që Këshilli i Akreditimit ishte shprehur kundër tyre, pasi nuk plotësonin asnjë kriter. Tafaj ka pasur dijeni të plotë se Vitrina nuk plotësonte kushtet, por sipas prokurorisë kishte qenë në presion të drejtuesve të universitetit për të akredituar këto programe. Dëmi financiar llogaritet në shumën në 1 milion eurove vetëm për vitin akademik 2010-2011, ndërsa numri i studentëve që kanë studiuar dhe diplomuar në këto lëndë është 1869. Vetë ish-ministri nuk ishte i pranishëm në gjykatë, ndërsa avokatja e tij Brikena Kasmi pretendoi se nuk ishte kryer asnjë vepër penale, ndërsa në lidhje me studentët avokatja pretendoi se një pjesë e tyre kanë kaluar në universitetet shtetërore. Pasi u trohoi për vendim kolegji gjykuesi i kryesuar nga gjyqtari Tom Dreca, caktoi datën 14 prill për të shpallur vendimin përfundimtar për ish-ministrin.